Pas ingres spirancat, vapori Queen Mary lëshon sirenat në shenjë përshëndetjeje dhe shkëputet nga porti i Bostonit për të tretur në thellësi të oqeanit. Moti është i bukur dhe dielli reflekton mbi kaltërsi. Aty në kuvert, Thanasi dhe Olimpia shtrëngojnë pran vetes vajzën Catherine dhe djalin Johnny, ndërsa vështrojnë për herë të fundit qytetin me godinat shumë kaqe, pran të cilit kaluan vitet më të bukura të jetës. Brenda këtyre viteve, do të shfaqen festat e zhurmshme të karnavaleve me llojshmërinë e kostumeve të tyre. Aty do të lërgjurm kinema majestik, e ndërtuar në shembullin e teatrit Scala të Milanos, ku organizohen ballot e spikasin veshjet me frak. Dhe pa harruar lëndinën e famshme të lotëve, si një portë e hapur kurbeti, nga ku fillojnë lidhjet me botën e gërshetohen kulturat. Krejt natyrshëm, Johnny përfshihet në rrjedhën e traditës korçare dhe nis të këndojë ato që më pas do të cilësohen si perla të vërteta në fondin e art të muzikës shqiptare. Sapo vjen fundjava dhe afrohet mbrëmja, i shoqëruar nga muzikantët e grupit të tij, ai do të rëmbejë armët e dashurisë, kitarën, violinën, mandolinën dhe i veshur me guston e një artisti, do ta mbajë vrapin sokakëve të qytetit. Këngët korçare janë të bukura, por tenorin e ardhshëm nis ta tërheq muzika e kohës. Tani zëri i tij dëgjohet në çdo familje nëpërmjet valve të radios lokale
ku Johnny shfleton albumin e tij të përgatitur jo vetëm me këngë popullore e qytetare të harmonizuara, por edhe me arje operistike. Vet Korça, por i zgjohet pas çlirimit të vendit. Ajo e ndjen se boshllëku i krijuar gjatë viteve të luftës duhet kapërcyer dhe tradita lipse të pasurohet në përshtatje me kërkesat e reja. Pikërisht, këtë përvojë të vyer merr në duar Kristo Kono kur vendos të krijoj korin e madh të Pallatit të Kulturës. Fillimisht, ai përfshi në listë grupin karakteristik lira, por kënaqësia më e madhe e muzikantit korçar është gjetja e solistit Johnny Atanas. Mëtej, profesori diplomuar në Perëndim nuk do t'i kursej njohuritë e veta për tenorin e ardhshëm, duke vijuar leksionet në harmonizimin e kulturës muzikore brenda profilit të artistit të ri. Në grupin Lira, Johnny do t'i bashkëngjitet këngëtarve Tole Adami, Gaço Jorganxhi, Vask Xherahu, Ilo Mosko, Gaço Yrka, Jorgjia Velo e plot të tjerëve. Shumica zanatçinj e bizanatçinjsh që me zërin e tyre të mrekullueshëm ju përkushtuan popullit. Shumë shpejt, ata do të vlerësohen për nivelin e lartë artistik dhe koncertet e tyre do të lënë gjurmë brenda dhe jashtë vendit. Kështu ndodhi me turneun e dimrit të vitit 1947, kur grupi Lira ka përceu për herë të parë kufirin dhe u duartrokit në skenat e trevave shqiptare, duke filluar nga brigjet e liçenit me manastirin, strugën e Ohrin, për të vijuar me Tetovën, Gostivarin, Kumanovën, Shkupin e deri në Nish. Pas këtij turneu që la mbresa të pashlyeshme për Johnin, nuk do të vonoi edhe ndarja me grupin Lira. Djaloshi 25 vjeçar tashmë e kërkoi në kryeqytet për të bërë pjesë e një grupi tjetër artistik, Korit të Ushtrisë, i cili në ndrejtimin e mjeshtrit Gaço Avrasi po grumbullon rreth vetes artistët tanë më të mirë. I krijuar gjatë luftës antifashiste, Kori i Ushtrisë është shndruar në një ansambël artistik. Me 10 vjet në gjirin e tij dhe me një repertor muzikor mjaft të pasur, ai nuk jep koncerte vetëm në përrepartet ushtarake, por në mbar vendin. Veç këngëve partizane, aty do të dëgjosh edhe marshe ushtarake. Sikundër krahas muzikës popullore, do të këndohen edhe pjesë korale për burra nga kryeveprat operistike botërore. Johnny Atanas përzgjidhet si solist krahas Avni Mulës, Ibrahim Tukiçit, Luk Kaçajt, Mentor Xhemalit, Ndrek Gjergjit e të tjerë. Mes artistëve të skenës shqiptare do të linë më pas një miqësi e sinqertë që do të vijojë ndër vite e dekada.
Në korin e ushtrisë, jo vetëm këndohej, por edhe mësohej solfezh në ndritimin e Çesk Zades e Van Gjonovës, pa lënë më njanë vokalicat dhe mësimet profesionale në këtë fushë, nën kujdesin e dy artistëve të nderuar, Mihal Ciko e Kristaq Antoniu. Pikërisht këtu qëndron bukuria në korin e ushtrisë. Krahas zërave, ai bashkoi njerëzit, i edukoi më tej artistikisht dhe u hapi rrugën që të ngjitin shkallë të reja në botën e pafund të artit. Megjithse Johnny qëndroi pak vite në korin e ushtrisë, ai u bë pjesë e shumë udhëtimeve dhe shfaqjeve të panumërta, jo vetëm anëmban vendit, por edhe në disa shtete europiane e asiatike. Grupi i Gaqo Avrazit ishte i pari formacion artistik shqiptar që shkelte në tokën ruse në fundin e vitit 1949. Ati u bë një pritje e jashtëzakonshme. Pikërisht aty ku koret e burrave ishin tepër të fuqishëm, fal prezantimit nga media vendase dhe Radio Moska. Koncerti i parë i shumë pritur u dha në qendrën kulturore Majakovski, e pikërisht në sallën Çajkovski, me mbi 2000 spektatorë. Kori i ushtrisë me rreth 70 vet, fillimisht u duk i vogël në atë skenë të madhe ku jepte shfaqje her pas here kori i famshëm rus Aleksandrov me 200 solist, por çuditërisht prej tyre doli një zë i fuqishëm. Sa kur përfundoi koncerti, duart trokitjet e artdashësve nuk kishin të pushuar. Mëtej, turneu vijoi po aq i suksesshëm edhe një muaj e gjysëm në Ukrainë dhe Rumani. Ndërsa ndalesa e fundit do të ishte Bullgaria, ku duket qartë pritja e përzemërt në momentin e mbritjes së trenit në Sofia. Isa po kthyer në atë, kur ende nuk ishte shuar entuziasmi i koncerteve në katër vendet europiane, kori i ushtrisë ftohet përsëri në një turne tjetër, këtë radhë në katër vende asiatike. Një udhëtim që nis me vapor nga Durrësi në Odesa, që çan me tren mes për mes bashkimit të Republikave Sovjetike, për të mbritur në zemër të kontinentit aziatik. Në kujtesën e Johnny Athanas, do të fiksohet një rrugë gjatë, e lodhshme, por mjaft e bukur, ku natyra shpalos mrekullisht detet, fushat, malet, pyjet e liqenet pa mbarim. Ndalesa e parë është në Ulaanbaatar. Pastaj koncertet do të ndiqen me skena të hapura nga kryeqendra e Mongolisë në disa qytete të tjera banimit të kësaj republike. Mëtej, rrethuar kudo nga mikpritja dhe interesimi për artistët shqiptar, shfaqjet e suksesshme do të vijojnë nga njëri skaj i Kinës në tjetrin, madje kryeministri kines do të shtrojë edhe një darkë për nder të tyre. Kështu do të ndodhë edhe gjatë turneut në Vietnamin e luftës, ku shfaqje do t'jepen edhe në vijën e partë të frontit. Me gjitha të, turneu ende nuk kam baruar. Trupa do t'ler Vietnamin dhe do të vazhdoj koncertet në Kore. Përsëri një rrugtim tjetër i gjatë, i lodhshëm, por i bukur. Po aq i gjatë edhe kthimi për natë dhe. Veç se Johnny Athanas
këtu ndahet me kolegët e tij që udhëtojnë drejt Tiranës, ndërkohë që vetë duhet të rikthehet në Moskë. Për 5 vitet e ardhshme, ai do të ndjek studimet në degën e kantos të konservatorit Tchaikovsky. Bashkë me të është edhe mentor Xhemali, Ibrahim Tukiçi e Avni Mula, talente që kanë tërhequr vëmendjen e profesorëve të kantos. Asnjë s'do t'i lëshonte nga dora këtë artist, shprehen ata. I bëjnë nder çdo trupe muzikore. Johnny dhe Luke Kaçaj bashkohen të dy në një klasë me studentë të tjerë të huaj mjaft të talentuar, të cilët quhen edhe të preferuarit e profesorit Aleksandër Poturin, njëri nga solistët kryesor bas bariton i Balshoj Teatër të Moskës. Për këtë arsye, sa herë njoftohet se në sallën e konservatorit do të jap koncert klasa e tij, vështirë të gjesh vende. Ajo mbushet plot e për plot nga interesi i madh për të ndjekur basin Luke Kaçaj dhe tenorin Johnny Athanas. Kështu kalojnë muajt e parë. Artistët shqiptar tashmë janë ambientuar me Moskën. Por nisur nga përvoja e shfaqjeve të njëpasnjëshme në Shqipëri, ata vijnë në kërkim të jetës koncertale. Këtë gjë e nuhat edhe filharmonia e kryeqytetit. Kaq duhet që ata të përballen menjëherë me spektatorin për të shfaqur vlerat e tyre artistike dhe muzikën shqiptare. Me kalimin e ditve, ajo sa vjen e bëhet më e njohur për publikun, fal popularitetit që do t'i japin pas këtaj artistët tanë. Duke ndryuar çdo javë skenat e shfaqeve dhe duke kënduar në të dy gjuhët, ata do të mirëpriten e pëlqehen jo vetëm në kryeqytet, por edhe në Ukrainë, në Bielorusi, apo në Republikat Baltike. Sa tani u ofrohen koncerte në të gjitha sallat MNZ të qyteteve, pa lënë më njanë qendrat e shumta të rinis, lagjeve të banimit, zonave industriale e tjerë. Dalja në publike e tenorit Johnny Athanas dhe artistëve shqiptar pritet gjithmonë me brohoritje. Këto emocione, studenti kantos do t'i provoj edhe me trupën e konservatorit, e cila vuri në skenë gjatë atyre viteve disa pjesë operistike. Me rolet e tij te vajza prej Dëbore dhe e fejuara e carit të kompozitorit Rimski-Korsakov, apo në operan Eugen Onegin të Tchaikovskit, Johnny e tregoi veten si tenori kompletuar dhe interpretues në plane e karaktere të ndryshme. Por le të ndalemi tani në një moment tjetër më të rëndësishëm. Muaj korrik i vitit 1957 po shkëpuste fletët e fundit të kalendarit. Ndërkohë, talentet nga mbar bota mblidheshin në festivalin botëror të rinisë për të demonstruar artin, kulturën e nivelin sportiv të vendeve të tyre. Në festival merrte pjesë edhe Shqipëria me një grup prej 200 vetësh, përfaqësues të fushave të ndryshme, të cilëve ju bashkëngjiten edhe këngëtarët Johnny Athanas, mentor Xhemali, Avni Mula e Ibrahim Tukiçi, bashkë me Ramiz Kovaçin, që erdhi nga Bullgaria.
Për herë të parë në ato vite të pas luftës së dytë botërore, konkurimi solistëve lirik i ka përcjellë kufit e pritshëm, duke vënë garë mbi 130 këngëtar, mes të cilëve edhe artist shqiptar. Mosha e tyre nuk i kalonte të 30-at, aq më tepër që mbi 90% e të rinjve përfaqësues ishin solistë të skenave operistike. Në krye të jurisë, u caktua një nga personalitetet botërore të muzikës, tenori italian Tito Skipa. Sipas rregullit të konkursit, Johnny u paraqit në fazën e parë me 5 interpretime. Ndërkohë, grupi i specialistëve që shprehte mendimet për secilin deputues, mes tyre edhe sopranoja italiane Toti Dalmonte, e vlerësoi mjaft nivelin e tij dhe e përcolli në fazën finale. Carezza di fiori sto sol. Pas votimit të juris, Johnny nuk e mbante vendi. Kishte zënë vendin e dytë në renditjen përfundimtare, fare pran tenorit italian të teatrit Scala të Milanos, që kryesoi garën në emër të shkollës perëndimore. Ishte me të vërtet një triumf pas një interpretimi dinjitos. Në ceremoninë e mbylljes, tenori i madh italian, arbëreshi Tito Skipa, i dhuroi Johnnyt medaljen e argjend dhe i uroi suksese në karrierën artistike. Me medaljen në gjoks dhe i sapo diplomuar si këngëtar operistike koncertal, ai do të përshëndetet me Moskën dhe do të ndahet me pedagogët, kolegët dhe miqtë e tij, mes të cilëve kaloi çastet më të bukura të atyre viteve rinore. Do t'i hip vaporit Transilvania dhe do të çaj drejt jug perëndimit europian për të kthyer në atë. Karriera artistike e tenorit të Johnny Athanas, pran teatrit të operas dhe baletit, i referohet 4 dekadave. Por teksa shpleton faqet e tyre kalendarike, gjen të shkruar një repertor mjaft të pasur artistik dhe ndjen me njëherë veten në atë botën e madhe shpirtërore, me lirikën e dramatikën e tenorit, që shtrihet në 10 role dhe varion në qindra shfaqe për të shpërndar në mendjet e zemrat e mira atë dashësve të skenës klasike. Kujtesa të kthen me njëherë në teatrin e vjetër brenda Institutit të Lartë të Arteve, skena e të cilit mbajti peshën kryesore të veprave më të suksesshme. Gjatë viteve 1958-1965, ky teatr kishte në repertor 10 shfaqje artistike nga veprat më të vështira klasike të kompozitorëve të huaj, ku Johnny ka qenë gjithnjë i pranishëm në role nga më të ndryshme. Duke u shfaqur sa lirik, aq edhe tragjik, sa romantik e sentimental, po aq edhe në planin komik, ai kristalizoi tipin, karakterin dhe personalitetin e tij në skenë.
Shembujt për ilustrim janë të shumtë. Mjafton të përmendim Doriun Turidu te Kavaleria Rustikane, Paljaçon te Opera e Leon Cavallos, Djaloshin Lenski te Eugen Onegini Tchaikovskit, Aristokratin Edwin te Princesha e Çardashit, Don Basilion te Dasma e Figaros, e të tjerë. Ndërkohë, nga kryeveprat e Verdit, do të mbahen mend interpretimet në rolin e Manrikos te Trovatore, i Borsës te Rigoletto dhe i Otellos në Venedikut, me të cilat Gjoni Athanas hyri në radhët e interpretuesve më të mirë të muzikës klasike. Me të njëjtin seriozitet profesional dhe artistik, ai u përfshi edhe në rolet kryesore të operave shqiptare. E nisi me Dodën te Mrika e Prenkjakovës, vijoi me Stazanin te Opera Pranvera e Tish Dajis, pastaj me Dimitrin te Lulja e Kujtimit të Kristokonos, e shumë vepra të tjera artistike, të cilat u pritën mjaft mirë nga publiku Ardashës. Me kalimin e viteve, trupa e operas dhe e baletit u vendos në teatrin e ri brenda Pallatit të Madh të Kulturës, ku dinamika e shfaqjeve ndryshoi rrënjësisht. Ç'është e vërteta, teatri i ri u ndërtua për të thithur më shumë spektator, por i ashtuquajturi revolucionarizimi i artit fshiu nga skena veprat e huaja dhe la për publikun vetëm kompozimet shqiptare. Sidoqoftë, çdo spektakël u ndoq me admirim dhe jo vetëm në kryeqytet. Trupën e teatrit të operas e baletit do ta shihe edhe në skenat e qyteteve kryesore të vendit, apo tek ato podiumet e improvizuara në sheshet e qendrave të banimit me shfaqje nga më dinjitozet, ndonse në kushte të vështira interpretimi. Kjo ishte pjesë përbërëse e respektit të ndërsjellë të artistit për publikun dhe e këtij të fundit për artin. Gjoni Athanas do të shfaqej në koncerte me romanca të ndryshme, do t'i përkushtohej muzikës e lehtë, do t'i përshtatej me zërin e tij muzikës popullore dhe këngëve qytetare të përpunuara. Përgjatë dy dekadave si pedagogi kantos në Institutin e Lartë Arteve, Gjoni Athanas do t'i përkushtohet edukimit muzikor të talenteve të reja, brezit që do t'i bashkëngjitet trupës së solistëve klasik të teatrit operas, apo atyre që do të shpërndahen si këngëtar profesionist në qytetet e vendit. Emrat e tyre janë të shumtë, tashmë të mirë njohur dhe të vlerësuar nga publiku. Në vitet e karrierës si solist në teatrin e operas dhe baletit, Gjonit ju desh të përfaqësoj Shqiprin
edhe në disa turne artistik jashtë vendit. Për të përmendur janë koncertet e tij në Bullgari, Rumani, Hungari, Ukrainë, Rusi, Kinë e të tjerë. Por për të veçuar, është një turne privat në Republikat Aziatike të Kirgistanit, Uzbekistanit, Tadjikistanit e Turkmenistanit, të cilin ai e organizoi me basin Luk Kaçaj, sopranon Maria Kraja dhe një grup balerinës shqiptar, mes tyre edhe bashkëshortja e ardhshme Sekine Sharofi. Ky turne, i cili i shpëtoi censurës së kohës, mbeti vetmi në llojin e tij, pasi nuk u lejua të përsëritej më në vitet e diktaturës komuniste. Sidoqoftë, kudo ku shkoi, Johnny u cilësua nga media dhe artdashësit si një këngëtar me zë të fuqishëm dhe shumë komunikues me spektatorin. Por ajo që do t'a ngrerë atë në piedestalin e nderit është interpretimi i kryerolit të historisë sonë kombëtare, opera Skënderbeu e kompozitorit Prenk Jakova. Kujtesa na kthen mbi gjysmë shekulli pas, pikërisht në atë kohë kur në mbar vendin kishin filluar përgatitjet për festimin e 500 vjetorit të vdekjes së heroit ton kombëtar. Prapa nuk mbetej edhe teatri operas, ku diskutimet midis krijuesve synonin realizimin e një vepre madhore. Por të përfshije në art një figurë aq komplekse sa ajo e Skënderbeut nuk ishte e lehtë, dhe këtë mund ta zgjidhte vetëm një kompozitor si Prenk Jakova. Pas suksesit të arritur me vënien në skenë të operas së parë shqiptare Mrika, ai ishte përveshur punës prej kohësh, derisa një ditë me fletët e pentagrameve në dosje i hipi linjës së autobusit Shkodër-Tiranë për të zbritur në kryeqytet, ku do të konsultohej me kolegët e teatrit operas. Këshilli artistik i këtij institucioni ende nuk ishte njohur me muzikën që po kompozonte Prenka, por kishte në duar libretin e Lazar Siliqit, i cili i ndërthurte ngjarjet dhe e trajtonte figurën e Skënderbeut në moshën e tij të re. Të përfshirë në debatin profesional se kujt i duhet besuar roli kryesor, ata vetë ishin ndarë në dy grupe të kundërta. Një pjesë mbronte tezën se veprat madhore, si ajo e natyrës së Skënderbeut, ishin shkruar për zëra bas ose bariton, dhe të influencuar nga muzika ruse u referoheshin operave Boris Godunov apo Ivan Suzan. Disa të tjerë të zhveshur nga ky ndikim sillnin si shembull muzikën e Verdit dhe nënvizonin faktin se Otello ishte tenor. Por debati nuk vazhdoi gjatë. Ai u shua me mbritjen e Prenkës. Un po e shkruaj veprën time muzikore duke u bazuar në profilin artistik të Johnny Athanas. U shpreh para kolegëve: Skënderbeu im do t'jetë tenor. Kam hedhur në pentagram arjet kryesore dhe opera është në prag të përfundimit. Tani ju e keni në dorë të gjykoni dhe të vendosni vetë. Këshilli artistik nuk i vazhdoi më tej diskutimet për rolin kryesor. Bazuar te muzika, por pa harruar edhe cilësitë shumë planshe të Johnnyt, i besuan interpretimin e Skënderbeut. Pa humbur kohë, ai nisi nga përgatitjet. E ndjente brenda vetes që ky vlerësim i lartë kërkonte mjaft punë për të realizuar figurën e heroit, ashtu siç e imagjinonte edhe publiku. Vet kompozitori shkodran vinte shpesh në Tiranë për të ndjekur nga afër provat dhe në ndonjë rast i ndërhynte Mustafa Krandjes. Më lër mua ta dirigjoj vetë Johnin, dhe trejtë i tëri shpirtërisht
nat botën e tij të madhe muzikore. Opera u përgatit në kohë dhe premiera u dha me shumë sukses më 17 janar të vitit 1968 në praninë edhe të përfaqësuesve nga mbar bota që nderonin me pjesëmarrjen e tyre në festimet e 500 vjetorit të vdekjes së heroit ton kombëtar. Me disa arje në lajtmotive të ndryshme, me personazhe të zgjedhur e zëra të spikatur, ajo përbënte një arritje madhore në skenën e muzikës operistike. Opera Skënderbeu e Prenk Jakovës mblodhi në skenë gjithë trupën e solistëve të teatrit, aqësa shumica e roleve, duke filluar nga i kryesori, nuk patën mundësi të duploheshin. Nga ana tjetër, për realizimin e shfaqjes së formua një kor madh të veshur me kostume popullore kombëtare. Sikundër në skenë, u përfshi edhe trupa e baletit koreografik. Opera Skënderbeu u shfaq me sukses edhe jashtë prej qytetit, pa lënë harres spektaklin madhështor në një nga stadiumet e qytetit të Krujës, i cili grumbulloi mira shikues edhe nga rrethet fqinje, por që fatkeqësisht, nga mungesa e mjeteve teknike të kohës, nuk u filmua. Vite më vonë, pjesë të veçanta të kësaj opere janë kënduar nga artistët tanë si brenda vendit, ashtu edhe jashtë, por i fiksuar në kujtesën e të gjithve është Skënderbeu, i interpretuar nga Gjoni Athanas. Kryeroli i historisë sonë kombëtare e ngriti tenorin dramatik në piedestalin e arritjeve artistike, pasi ai krijoi një figurë të Gjergj Kastriotit të studiuar aq mirë prej tij, sa kur vinte për krenaren, pelerinën dhe shpatën, dukej si një Skënderbej vërtet. Para viteve 90, Gjoni tasi shkonde ndërmend se një ditë mund të udhëtonte drejt Amerikës. Por rrugët e mbyllura do të hapeshin pas shembjes së diktaturës. Prandaj tenori i skenës operistike, së bashku me gruan e tij, balerinën e mirë njohur, Sekine Sharofi, me vajzën e madhe Mirela, një pianiste e talentuar, dhe me vajzën e vogël Edlira, aktore filmash dhe një nga balerinat e reja më premtuese të kohës, vendosën të kapërcejnë oqeanin dhe të mbrinë në tokën e Begat. Njeriu i parë që e priti Gjonin në Amerikë ishte patrioti i shquar shqiptar Antoni Athanas. Në fakt, biznesmeni shqiptaro-amerikan i qëndroi afër artistit me një dashuri dhe respekt të veçantë.
kujdesi i tij për njeriun e skenës operistike ishte sa njerëzor e i natyrshëm, aq edhe domethënës. Pikërisht, këtu rihapet edhe një herë një kapitull i mbyllur. Ç'është e vërteta, kur u nis nga Shqipëria për të ardhur në Amerikë, Johnny nuk e çoi ndërmend vazhdimin e karrierës artistike. Së pari, duke ju referuar moshës së tij, dhe së dyti, mjedisit të panjohur amerikan. Mirë po ai nuk mund ta kuptonte dot veten i shkëputur nga arti. Komuniteti shqiptar i Bostonit kishte nevojë për të dhe ai duhej t'i bashkonte ata me këngën e tij. Këngën Lule Bore kam kënduar i pari në vitin 1947. Ajo Lule Bore vini një shkoj ka fituar çmimin e parë kënga e shekullit. Domethënë unë kam kënduar gjusë për shekulli e 10 vjetë. Gjashet për për para. Që sa jam, së jam të zhi. Nuk e them. Tu gjetitur e marë në kodër, tu i preklunet gjithë me dor, veç një kopë shma të bukon shkodër, ty të gjeta lune borë. I ftuar nga njëri koncert në tjetrin, pa njohur lodhje dhe ndales, Johnny ka përceu Bostonin, kaloi në rrethinat e tij, udhëtoi në shtetet fqinë. Do ndodhur për t'i shndruar aktivitetet e rastit në shfaqje spontane. Shumë shpejt, ai u bë i njohur edhe për komunitetin rus, apo atë hebre të Massachusettsit, që e ndiqte në koncerte dhe e vlerësonte për repertorin e zgjedhur dhe zërin e spikator. Ky reputacion i krijoi Johnnyt mundësinë për të dhënë sërish mësime kantoje dhe për të ndjerë kënaqësinë e pedagogut. Oh,
shqiptaro-amerikani Johnny Athanas i jetoi kështu të 94 vitet e ti, të shoqëruara me një zë të freskët dhe me një temperament për të patur zili, duke lënë pas një karrierë artistike dhe një emër të nderuar në krenarinë e artit ton muzikor, që do të kujtohet me respekt ndër breza. Republika Shqipëris, presidenti i Republikës, i jep Zotit Gjoni Athanas, medaljen e mirënjohjes, për karrierë të gjatë artistike në skenën e teatrit, të operës dhe të baletit, për prezantimin me dinjitet të muzikës shqiptare, brenda dhe jashtë kufit, për interpretimin e parë të figurës të Gjergj Kastriot në operën Skënderbeu. Sai burje, per breda sogna progresir. Por vandar già, Shoke di gjalpater Udo mi dhe me frisni Në nësish vërre